E kuqe për loperamid, që do thotë nuk duhet të përdoret, ose ndërpre me njëherë nëse shfaqet një problem i tillë është rasti. Kur vuani nga dizenteria akute. Dizenteria akute është një sëmundje infektive e shoqëruar me diarre me gjak dhe temperaturë të lartë. Përdorimi i loperamid në këtë rast mund të fshejë diagnozën dhe mund të vonojë fillimin e mjekimit të saktë për dizenteri. E përsëritim, edhe një herë pra, nëse jeni duke përdorur loperamid dhe ju shfaqet diarre me gjak ose mukus, quhet e tillë një masë të dalur si gjel, temperaturë e lartë, ndërpre me njëherë loperamid dhe konsultohu me mjekun dhe ose farmacistin tuaj. Kjo është një video e shkurtër apo shorts për të ndjekur të gjitha rastet me ngjyrë të kuqe, me ngjyrë të verdhë dhe jeshile të loperamid, barit aq shumë të përdorshëm për lehtësimin e heqjes së barkut apo siç quhet ndryshe diarres. Kërkoni në Google ose YouTube duke shkruar e kuqe për loperamid, e verdhë për loperamid, ose jeshile për loperamid, ku të gjitha fjalët shkruhen bashkë, pa ndarje. Kështu, ju du të hyni në kanalin ton Semafori Barnave dhe aty du të gjeni gjitha videot e shkurtëra dhe me informacion shumë të dobishëm për ju. Nëse e shikoni të vlefshme, bëni subscribe. Faleminderit.